Dyave. Mirëmbrëma dhe urime mësuese Oriana. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit, shumë faleminderit. Në fakt, Ilva, dëgjuam të gjithë reportazhet edhe po diskutonim sigurisht që janë homazhe dhe sigurisht mirënjohje për të gjithë mësuesit që sakrifikojnë. Po, Oriana gjithashtu ka një eksperiencë shumë të gjatë në një nga gjimnazet më të njohura të kryeqytetit, është dita e saj në fakt sot. Gjithë dekori jonë është me lule, me dhurata dhe me një letër që neve na bëri shumë përshtypje, sepse brizat janë mes teknologjisë, mes të shkruarit, mesazhe, por ka dhe nga ata që kanë menduar të urojnë me një letër, me shkrimtore. Mirëmbrëma dhe gëzuar. Mirëmbrëma, faleminderit. Është kënaqësi e veçantë, është një kujtim që do të ngelet mua sot në 7 mars 2018. Në fakt, unë këtë letër doja në fakt ta kisha këtu sepse është e veçantë. Edhe besoj se të gjitha kolegët e mia sot kanë marrë urime, mesazhe të ndryshme në Facebook, në Snap, se sot teknologjia bën epok. Mund të lexoj letrën mësuesja? Po, kjo letër ndoshta edhe nxënësit duke e ditur që unë jap. Po, mund të unë shpresoj, Ilva, që të mos emocionohem, jam emocionuar shumë sot, sepse unë sot kisha, unë kam një klasë matur, pra është viti i tretë unë i përcjell ata, edhe, ashtu, a, shpresoj dhe unë, po, është vërtet e bukur, edhe besoj se ata kanë shprehur ato që ndoshta çdo mësues do ta donte sot. Ne mësuesit nuk kemi nevojë ndoshta për dhurata shumë të mëdha. Ne kemi nevojë për vlerësime, qofshin këto të vogla si kjo letër, sepse kjo na bën vërtet që të ndihemi mirë. Shumë e dashur mësuese, erdhi marsi dhe shumë pak na ndan nga momenti i përfundimit të një rrugtimit mrekullueshëm. Përpos të gjithë gjërave që qenë prezente me ne në këto 3 vite, nuk mund të harrojmë njeriun që i dha ngjyrë dashuri kësaj periudhe, ose si që quani ju gjimnazin, periudhën më të bukur të jetës. Sot festoj magjinë të pasurit, një mësuese si ju, një mësuese që përveç dijeve, asnjëherë nuk u lodh duke na drejtuar denjësisht, gjatë një moshe plot probleme si kjo i jona. Ju që na treguat shembullin e mësueses ideale, plot virtyte e me një zemër plot mirësi. E themi me bindje të plot, që jemi nxënësit më fatlum që kemi patur shansin të kemi një mësuese, mike, mama të dytë pranesh, ju, shembulli dinjitos që na frymzoni në çdo moment me pasionin, fisnikërin dhe dashurin tuaj, tashmë në shpirtra tan ka një përzierje emocionesh, me zdhimbjes dhe lumturis. Dhimbje se pas një viti, në 7 marsin e ardhshëm, nuk do t'jemi të ullur në banka dhe nuk do t'ju ndjekim ju me ëndje. Teksa shpjegoni, dhimbje sepse do t'na mungoj lidhja aq e ngushtë që kemi krijuar me ju, dhe lumturi, sepse teksa kthejmë kokën pas, kemi plot kujtime e eksperienca që nuk do të largohen asnjëherë nga mendja jonë, plot këshilla për të na ndihmuar në xhunglën që na rrethon. Ajo që i dha jetë gjallë rikë kësaj xhungle, ishit ju mësuese, ose siç na vjen përmbar, zyshori. Ndaj ka ardhur momenti të përulemi përpara jush në këtë kërkoj ndjes. Ilva, në këtë 7 mars të fundit që festojmë së bashku, t'ju falenderojmë dhe t'ju shprehim mirënjohjen për gjithçka keni bërë këto 3 vite. Ju faleminderit për çdo këshill, për çdo moment që na keni qëndruar pranë. Ju faleminderit për përkushtimin, punën tuaj të palodhur. Ju faleminderit për orët e letërsisë plot pasion, aktivitetet, projektet e pafundme dhe ekskursionet e paharrueshme. Ju faleminderit që te i kaluat dimensionet e një mësuesi. Zyshori nuk ka fjalë më pas kësaj. Kështu që unë ju falenderoj shumë dhe Manjolën edhe Orianën pasi më duhet ta mbyll këtu. Urime dhe gëzuar 7 marsin.